Kam 12 vite që punoj në call center, operatore telefonike, shërbim klienti. Bëj 6 orë në ditë, nga ora 8 e mëngjesit në 2. Që nga fillimi pandemisë kaluam në shtëpi, është një gjë që mua më favorizon, duke qenë se mbyll punën në 2 dhe kam pasditen të lirë, duke qenë nën edhe dy fëmijëve. Më ndihmon fakti që pak minuta para orës 8 që duhet filloj unë ulem në tavolinë, do më thënë evitoj kohën e humbur për të shkuar në punë dhe për të rikthyer në shtëpi. Signora, benvenuta, sono Suela dall'Albania, in cosa le posso essere utile? Sì, da quanti giorni che non naviga, signora, da quanto tempo? Ok, cosa succede quando prova ad aprire una pagina? Pagina bianca? Non carica? Non carica niente? Va bene, ok, controlliamo allora, verifico io. Mi dia un attimo in modo che posso verificare. Il numero è questo, giusto? A nome di chi è intestato e a nome suo? Ok, faccio io delle verifiche, allora mi lascia un attimo così verifico io.